Shikues ndëruar, ju përshëndes, do të jemi së bashku me lajmet kryesore. Majoranca ka miratuar me 74 vota pro dhe 4 kundër buxhetin e vitit 2024. Ashtu si dhe herët e kaluara, opozita tentoi bllokimin e seancës, por pa mundur dot që të ndalonte kundërshtarët politik për të ngritur kartonat jeshil për miratim. Seanca zgjati vetëm 7 minuta dhe u mbyll mes tensioneve dhe tymuesve. Seansa plenare kësaj të njëjtë e për miratimin e buxhetit për vitin 2024 nisi në orën 10, por deputetët e opozitës ishin të pranishëm në sallë që në orën 9. I gjithë aksioni ishte paralajmëruar. Grupi i rithemelimit ishte i vendosur për të penguar seancën dhe përplasja e parë nisi me gardën. Skenari ishte i njëjtë si për çdo seancë të kaluar, karrige të vendosura grumbull në foltoren e kuvendit. Por i gjithë ky aksion i opozitës nuk arriti dot që ta ndalte majorancën që të ngrite kartonat jeshil për të miratuar buxhetin e vitit 2024, i pari në historinë e demokracisë së Shqipërisë që nuk u diskutua në asnjë moment për qytetarët. Në bastën e 28 regulores, hedhi me votim të hapur kërkesën për të futur me shurtim e procedur të përshpejtuar projekt vendimin për disa shtesa dhe ndryshim në regulorën e kuvendit. 74 vota pro, miratohet. 74 vota pro dhe 4 kundër, të gjitha këto në vetëm 7 minuta dhe jo më shumë. 74 vota pro, 4 kundër asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Këtu mbyllet seanca. Pas përfundimit të seancës, reagoi për media dhe kryu i grupit parlamentar socialist Bledi Susi, i cili ironizoi aksionin opozitës duke thënë se po krijon një anomali, ndërkohë i vetmi që reagoi nga opozita menjëherë pas seancës ishte deputeti Ervin Saljani, i cili tha se majoranca veproi në mënyrë tinzare në votim. Në anën tjetër, ish kryeministri Sali Berisha reagoi lidhur me kuvendin e kësaj të enteje nga një konferencë për arsimin, duke thënë se betejë nuk ka kthim pas. Projekt buxheti 2024 miratua me skausi dhe tymi të krijuar në kuvend, me karriket e kthyera përmbys dhe qëndrim të hekur nga opozita për të çuar në fund protestën e tyre, nuk e ndaloi majorancës të mos miratonte buxhetin 2024. Nga ana tjetër, kryu grupit parlamentar i Partisë Socialiste Bledi Xhuxhi ironizoi aksionin e opozitës, u shpreh se ka një anomali të krijuar nga opozita. Nuk është detyrimi jonë të negocion për objektin. Objekti duhet vi si pas kërkesës kushtetuese. Dhe unë po të them, pse ata nuk e sjenë si pas kërkesës kushtetuese? E para. Pse nuk e çojnë të ezaurojnë të gjitha halkat ligjore? Pse nuk e çojnë gjykatë kushtetuese? Vendimin që kemi marrë ne për të hedhur poshtë komisionet i morë për shkak të mangësisë që ka objekti, kështu që këto janë pyetje që duhet të bëni opozitës e cila do të ngrejë komisionet i morë. Ndërkohë, kreu i rithemelimit Sali Berisha zgjodhi të mos fliste për mediat pas përfundimit të seancës, por një deklaratë të shkurtër e dha gjatë një konference me gazetarët, teksa u fol për arsimin në Shqipëri. Ish kryeministri insistoi përsëri që ky aksion është pa kthim. Kjo është betejë pa kthim. Do më falish. Betejë pa kthim është betejë pa kthim. Tani, gjithnjë e më shumë po zjen Shqipëria kundër këtij regjimi. I vetmi që foli pas mbarimit të seancës plenare ishte deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani, i cili në reagimin e tij për media theksoi se buxheti 2024 u miratua në mënyrë tinzare nga qeveria. Pa të thotë se si në mënyrë tinzare dhe me vrap, Partia Socialiste e votoi buxhetin i cili për herë të parë godet shtresën e mesme, godet shtresën më të rëndësishme për qytetarët në një demokraci, ata që janë mbajtësit në këmbë të demokracisë. Për herë të parë do të aksohen deri në 23% profesionet e lira, ju gazetarët, mjekët, stomatologët, konsulentët, të gjithë njerëzit që në këtë vend e kanë ndërtuar jetën e tyre mbi bazën e investimit në arsim. Një 41 vjeçar në Fier është ekzekutuar mesditën e kësaj të enteje, Elton Javori, u qelluar për vdekje nga Gim Gashit, teksa ishte duke zbritur nga makina e tij. Policia arriti ta identifikonte vrasësin dhe ka shpallur atë në kërkim. Një 41 vjeçar është ekzekutuar para ditën e kësaj të enteje në qytetin e Fierit. Viktima, identifikuar si Elton Javori, banues i këtij qyteti, u ekzekutuar rreth orës 11, teksa zbriste nga makina e tij Porsche Cayenne, pak metra larg banesës së tij në Laçin 16 prilli në Fier. Autori është identifikuar si Agim Gashi, 35 vjeç, i cili është larguar nga një makinë tipes gjurgri. Dyshohet se vrasja ka ndodhur kur viktima ka zbritur nga makina gati 100 metra afër banesës ku jetonte.
Në pamjet e siguruar nga vendin ngjarjes, policia rrethoi zonën me shirit, ndërsa ekspertët policisë në vendin e ngjarjes punojnë për zbledhjen e provave. Elton Javori rezulton të jetë Nipi Medi dhe Demi Baskës, të vrarë në vitet 97-2001. Medi Baskë, e njohur si antari i bandës së Fierit, u vra në vitin 1997 në masakrën e Levanit. Ndërkohë, pas identifikimit të autorit, policia ngriti pika kontrolli në akset rrugore dhe nisi me krerjen e zonës për vënien e pragat të Agim Gashit. Grupi i timor në drejtimin e prokurorisë po punon për zbledhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes dhe kapjen e autorit. Ishkre bashkjaku i Durrësit Vangjush Dako së bashku me 10 persona të tjerë do të përballen me drejtësim për vepra penale të falsifikimit të vulave, stampave dhe formularëve, si dhe për shpërdorim detyre. SPA ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar dosjen për gjykim dhe ka kërkuar pushimin e procedimit penal për Meri Priftulin. SPA ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim dosjen e ishkre bashkjaku të Durrësit dhe 10 personave të tjerë për vepra penale, falsifikimi vulave, stampave dhe formularëve dhe shpërdorimit e tyre. Ndërkohë, SPA ka zbardhur shkeljet që rëndojnë ndaj ishkre bashkjaku të Durrësit Vangjush Dako dhe për 10 të penduarit e tjerë. SPA ka konstatuar shkelje penale për sa i përket procedurës së dhënjes së lejes së ndërtimit të një pallati shumëkaqësh dhe plotësimit të dokumentacionit të tij. Ishkre bashkjaku Dako gjatë miratimit dhe protokollimit të lejes së ndërtimit ka kryer veprime në kundërshtim me kompetencat e kryetarit të bashkisë. S'ka një shkelje tjetër ka ndodhur pas zbardhjes së lejes së ndërtimit, ku janë hartuar në mënyrë fiktive të gjitha dokumentet që përpilohen dhe administrohen nga ndërtuesi. Krahas ndërkimit për gjykim të çështjes penale për ngarkim të penduarve, SPA ka kërkuar pushimin e procedimit penal për Meri Priftuli, pasi nga provat e hetimit u vërtetua se kjo shtetase nuk ka marrë pjesë në kryerjen e asnjë vepre penale. Vangjush Dako u arrestua më 6 qershor me urdhër të SPA në akuzën e shpërdorimit të detyrës. Qeveria shqiptare ka parashikuar që përgjatë 2 viteve të ardhshme të eliminoj disa tarifa të reduktuara, të bëj disa përjashtime nga taksa direkte apo edhe ato përjashtime që nuk kanë dhënë rezultatet e duhura. Të gjitha këto janë pjesë e paketës për Shqipërinë për parafrimin dhe plotësimin e kriteret të bashkimit evropian në aspektin tatimor. Qeveria parashikon që në 2 vite të ardhshme në kuadrin fiskal të eliminohen disa tarifa të reduktuara, përjashtime nga taksa direkte si dhe ato përjashtime që nuk kanë dhënë efektin e pritshëm. Në një dokument zyrtar mbi përputhshmërinë e legjislacionit shqiptar mbi direktivat e Bashkimit Evropian, pranohet se harmonizimi është një sfidë e vazhdueshme që kërkon gjithashtu dhe rritje të kapaciteteve operacionale dhe kompjuterizimi të administratës tatimore, çka ndikon efikasitetin e saj. Në këtë kontekst, dokumenti sqaron se cilat do të jenë prioritetet dhe planet e Shqipërisë deri në vitin 2030 për parafrimin dhe plotësimin e kritereve të Bashkimit Evropian në aspektin e tatimeve, dhe duke se njëherë për tyre ka të bëjë me përjashtimet nga taksat. Bazuar në strategjinë e fatmese të ardhurave, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka hartuar dhe iniciuar rishikimin e noveve të reduktuara dhe përjashtimeve në ligjet tatimore, të cilat rrisin volumin e shpenzimeve tatimore në këtë kuadër. Gjatë vitit 2024 në vazhdim do të miratohen ndryshime për eliminimin e tarifeve të reduktuara dhe përjashtimet në tatimet direkte. Gjatë vitit 2025 në vijim do të rishikohen përjashtimet aktuale në fushën e tatimit mbi vlerën e shtuar, me qëllim eliminimin e përjashtimeve që kanë përmbushur misionin e tyre ose që kanë rezultuar të pasuksesshme gjatë zbatimit dhe nuk kanë dhënë efektin e pritur, thuhet në dokumentin e qeverisë. Krediplomatia kosovare Donika Gërvalla ka akuzuar homologun e saj Pser Vivica Dacis për sjelljen e tij gjatë seancës së Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Sipas saj, Dacis ka ofenduar në serbisht dhe ka qenë gati për një konfrontim fizik. Ministria e Punëve të Jashtme të Kosovës, Donika Gërvalla, ka folur për përpaskinat e seancës së Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, ku në prill të këtij viti ishte diskutuar për raportin 6-mujor për Kosovën. Duke shpjeguar situatën në atë seancë, Gërvalla ka quajtur ministrin e Punëve të Jashtme të Serbisë, Ivica Dačić, rrugaq, me që ky i fundit sipas Gërvallës ka bërtitur e lëshuar fjalë të pisa. Ndërkohë që kryet diplomate kosovare mbante fjalimin e saj para ambasadorëve, nuk lini gjë pa na thënë. Dačić gjithkohës bërtiste serbisht, thoshte sa keq që nuk jemi në Serbi, ka pohuar kryet diplomate në një intervistë. Sipas Gërvallës, pas mbarimit të seancës, Dačić së bashku me ekipin e tij ka dashur dhe të konfrontohet fizikisht me delegacionin nga Kosova. Ne pasi e kryem pjesën zyrtare, unë në qëllim qëndrova pak më gjatë sepse nuk doja të ballafaqesha me Dačić në korridor. Mirë po ata erdhën. Ishte ambasadori i Serbisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Marko Djuric. Në u afruan dhe doni të konfrontoheshin fizikisht me ekipin, si të ishin rrugaq, ka treguar Gërvalla duke deklaruar se rasti ishte regjistruar zyrtarisht dhe në Këshillin e Sigurimit. Janë parë me kujdes të gjitha video dhe është bërë protokolli i asaj situate, tha kur diplomati i Kosovës. Pas shpjegimit të situatës jo të lakmueshme, Gërvalla ka potencuar se qeveria e Kosovës aktualisht po përballet me një strukturë jo politike në Serbi. Prandaj është kaq i vështirë ky proces sepse kemi të bëjmë pjesërisht me rrugaq dhe kemi të bëjmë me kriminal nga e kaluara. Do të mbetet sfiduese dhe e vështirë gjetja një zgjidhje me Serbinë, por ne nuk kemi tjetër alternativë përveç se të vazhdojmë përpjekjet tona pa bërë kompromise të dëmshme aty ku nuk duhet të bëjmë, potencoi ministri i Punëve të Jashtme.
Miloš Vucevic, ministri serbi mbrojtjes, ka thënë se në veri nuk priten që të mbahen as zgjedhje dhe as formimi i asociacionit, pasi sipas tij kjo pamundsohet për shkak të ligjeve që udhëhiqen nga kryeministri kosovar Albin Kurti. Ministri serbi mbrojtjes Miloš Vucevic ka thënë se Serbia nuk pret së shpejti zgjedhje të reja në katër komunat veriore të banuara me shumicë serbe dhe as formimin e asociacionit në Kosovë. Vucevic, duke vazhduar me propagandën e tij, e theksuar sidomos tani gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet e 17 dhjetorit në Serbi, ka përsëritur refrenin se me Albin Kurtin do të vazhdojë spastrimi etnik i serbëve nga Kosova. Për ne, keqja më e madhe është që kryetarët shqiptar të mbesin në kryet komunave dhe të mos dorëhiqen përmes peticionit. Atje nuk do të ketë as zgjedhje as asociacion. Tashmë ne njohim mirë ligjet prej të cilave udhëhiqet Albin Kurti. Potencoj Vucevic. Instituti Octopus ka bërë një analizë të gjendjes në Serbi ku thuhet se është shqetësuese dhe nuk po i shërben paqes dhe stabilitetit rajonal. Sipas këtij instituti, aparati shtetëror dhe grupet kriminale po ngushtojnë veprimtarinë e rivalëve gjatë fushatës zgjedhore. Gjendja aktuale në Serbi është shumë shqetësuese dhe nuk i shërben as pak paqes dhe stabilitetit rajonal, pasi fushata për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të 17 dhjetorit në Serbi po zhvillohet në një atmosferë të rënduar nga qasja intimiduese presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe eksponenteve të tjerë të partisë në pushtet, Partisë Progresive Serbe, kështu shkruan në një analizë Instituti Octopus. Sipas institutit, është evidente se Serbia po përballet me një situatë pak normale dhe thellësisht jo demokratike, ku strukturat e aparatit shtetëror dhe grupet kriminale janë angazhuar të angushtojnë veprimtarin politik rivaleve për t'i dëmtuar sa më shumë politikisht. Ka raportime të vazhdueshme dhe probleme të votave, kjo e konfirmua dhe nga disa video materiale të publikuara në rrjetet sociale. Retorika zgjedhore në Serbi po shënohet nga një diskurs me gjuhë të ashpër nacionaliste, ku veçohen thirrjet publike kundër sovranitetit të Republikës së Kosovës. E ndërbartësit kryesor të diskursit primitiv, instituti veçon presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, kryeministën Ana Brnabić, ministrin e punëve të jashtëm Ivica Dačić, si dhe një sër zyrtarësh të tjerë me pozita të larta politike. Ndër temat më të shpeshta me karakter nacionalist primitiv, sipas institutit, janë mohimi i pavarësisë së Kosovës, pretendimet e pabazuara historike, narrativa viktimizuese serbe, si dhe gjuha dehumanizuese dhe fyese kundër shqiptarëve. Barbuk e vetëmja ministre jashtë në e bashkimit Europian që fletë qartë për regjimin e Beogradit, kështu ka deklaruar analisti për Balkanin përëndimor Jakubi Elamovic, kërë diplomatia Gjermane sulmoj presidentin e Serbis Aleksandar Vučić për qasjen dhe Rusis dhe nëzitin e tensioneve me Kosovën. Jakubi Elamovic, analisti Evropës Juglindore dhe Balkanit përëndimor në Institutin Evropës e Re, ka shkruar dhe deklaratës e ministrës të jashtë me Gjermane Annalena Baerbock, rreth kritikave për presidentin serb Aleksandar Vučić për nëzitin e tensioneve me Kosovën. Baerbock është ndoshta e vetmja ministre jashtë me BE-s që flet qartë për regjimin e Beogradit. Ajo sulmoi Vučićin për rehatin ndaj Rusisë, nëzitin e tensioneve në Kosovë dhe vënien e opozitës së tij politike, në disavantazh përpara zgjedhjeve të 17 dhjetorit, a shkruar ai në platformën X. Baerbock kritikoi Vučićin për ecurinë e një linje të mirë midis përafrimit me BE-n dhe Rusinë të njëjtën kohë, ndërsa gjithashtu nxit tensionet me Kosovën. Flasim për zgjerimin, është thelbësore që nuk mund të ulësh në dy karrige në të njëjtën kohë, tha ministra jashtë me Gjermane. Për zgjedhjet e ardhshme parlamentare të Serbisë që mbahen në 17 dhjetor, ajo i kërkoi Beogradit të garantojë qasje të barabartë në media për të gjithë kandidatët politik dhe të ndalojë keqpërdorimin e burimeve qeveritare në fushatën zgjedhore. Përfshirja e emrit të Bexhet Pasollit pas vrasjes së Lirdona Ademajt ka sjellë reagime të shumta, ndërta reagoi dhe analisti Faton Mehmeti, i cili theksoi se Pasolli nuk ka pse të ndihet fajtor për faktin se Naim Murseli organizoi vrasjen e bashortes së tij. Rasti i fundit i vrasjes së Lirdona Ademajt ka shkaktuar shumë debate dhe si rrjedhësh çdo ditë dalin të reja fakte për jetën e çiftit. Ish bashkëshorti i të ndjerës kishte qenë këshilltari i Bexhet Pasollit. Kjo është edhe nga fotot e shumta në avion privat dhe jate, si dhe në shtëpinë e Pasollit. Pavarësisht nga stafi Pasollit u mundua të mohojë një fakt i tillë, vetë babai Naimi të konfirmoi një gjë të tillë. Analisti Faton Mehmeti thotë se s'ka arsye pse Pasolli të ndihet keq apo fajtor pse Naimi ka bërë dhe organizuar krimin që i ka tërënditur të gjithë.
derisa ka punuar te pacolli s'ka pasur asnjë akt akuzë, apo s'ka qenë as recidivist. Kështu që askush nuk është fajtor se rri apo punon me dikë që në të ardhmen mund të bëjë krime. Mirë, po jam i sigurt se nëse Naim Urseli do të ishte këshilltari Albin Kurtit apo Vjosa Osmanit, opozita do të sulmonte me format më primitive kryeministin apo presidenten. Vetëm pse Naimi ka një foto me presidenten ku kishte datë të tjerë. Shumë militantë opozitës më kanë shkuar duke thënë: "Ja, shikoj me ka dalë në foto Vjosa." E format të tjera nga më infantile, ka deklaruar Mehmeti. Si pas ti, asnjë politikas mund të jetë fajtor përse del në foto me një kriminal hipotetik të mundshëm. Por nëse ka të dhënë se është kriminal dhe mban afër, atëherë po. Në të kundërtën është naive të sulmosh dikë për veprime të tilla. Vjosa dhe Albini po të kishin këshilltar Naimin, apo ndonjën ka këshilltar dhe tyra aktual përfshinë ndonjë krim, kjo opozitës është brutale dhe naive sa nuk arrin të dalloj se faji është personal, dhe se cili mbi moshën 18 vjeçare përgjigjet për veprimet e veta, ka potencuar analisti nga Kosova. Bashkimi Kombëtar po përdoret si ide për manipulim, kështu thot gazetari Dugagjin Gorani, i cili akuzon Albin Kurtin dhe lëvizjen vetëvendosje që sipas tij po përpiqen të përvetësojnë diçka që nuk ka lidhje me atë organizatë politike. Gazetari Dukagjin Gorani vlerëson se lëvizja vetëvendosje dhe kryeministri Kosovës Albin Kurti po manipulojnë me idenë e bashkimit kombëtar me Shqipërinë. Gorani, duke komentuar deklaratën e ministrit kosovar të infrastrukturës Libor Naliu se Kosova është projekt paraprak, theksoi se vetëvendosje hoqi dorë nga lidhjet me Shqipërinë menjëherë pasi mbriti në pushtet. Pas shpalljes së pavarësisë dolën me flamuj kuqezi dhe kërkuan bashkimin kombëtar dhe aty filloi një proces i madh manipulimi. Është një përpjekje për të përvetësuar diçka që nuk ka lidhje me atë organizat. Ata e bën atë për të manipuluar publikun dhe më vonë kur erdhën në pushtet, hoqën dorë nga kjo ide, deklaroi Gorani. Kryeministria serbe Ana Brnabić ka deklaruar hapur se ruajtja e Kosovës si pjesë e Serbisë është pika e parë e fushatës zgjedhore të Partisë Progresive Serbe. Brnabić ka thënë se duan që populli i Serbisë të vendosë vetë për të ardhmen dhe jo të bëhet nga njerëz të huaj dhe të fuqishëm. Kryeministria serbe Ana Brnabić deklaroi se ruajtja e Kosovës si pjesë e Serbisë është pika e parë në listën e planit 10 pikësh të Partisë Progresive Serbe. Plani me 10 pika është premtim ynë. Çfarë ende duam të bëjmë deri në vitin 2027 në 10 pika? Nga pika e parë dhe ruajtja e Kosovës dhe Metohisë brenda Republikës së Serbisë, tha Brnabić. Ajo shtoi se në krye të listës është drejtimi një politike të jashtme të pavarur, e udhëhequr nga një Serbi e pavarur e cila vendos për të ardhmen e saj. Ne duam që populli Serbis të vendos për të ardhmen dhe jo disa zyrtar të tjerë të huaj dhe njerëz të fuqishëm, theksoi kryeministria serbe. Ndër të tjera, Brnabić gjithashtu nënvizoi se një nga pikat e planit është neutraliteti ushtarak. Kryeterroristi i Banskës Milan Radojçić është drejt arrestimit pasi Interpol ka lëshuar fletares për të. Ish nën kryetari i listës serbe arriti që t'i shpëtonte burgut në Beograd pasi gjykata e la të lirë pas sulmit që ndodhi në veri të Kosovës. Interpoli ka lëshuar flet arrest për të sankcionuarin e SBA-s dhe Britanisë së Madhe, Milan Radojçić. Ai u pa së fundmi në manastirin e Banskës në veri të Kosovës, ku bashkë me serb të tjerë të armatosur, u strehuan aty teksa përgatiteshin të kryenin veprimtari terroriste, ndërsa kishin vrarë më parë policin Afrim Bunjaku. Me ndërhyrjen e forcave speciale nga Kosova, një pjesë e terroristëve kanë arritur të largohen, ndërta dhe Radojçić, i cili ishte i plagosur. Kujtojmë se ish nën kryetari listës serbe, një erazi i sankcionuar i SBA-s dhe Britanisë së Madhe, Milan Radojçić, ka pranuar publikisht se ka marrë pjesë në organizimin e grupit terrorist që ushtroi agresion ndaj Kosovës më 24 shtator. Lidhur me këtë, ai ishte marrë në pyetje nga një gjykatë në Beograd, ndërsa është lënë i lirë nga ndalimi një ditë pas marrjes në pyetje. Ushtria izraelite e tha se ka zbuluar një depo të madhe armësh pranë një spitali dhe shkolle në Gaza, pjesë e këtij municioni masiv. Ishin qindra granata, predha antitank, dron, raketa me rreze të gjatë veprimi e një sër armatimi tjetër. Ushtria izraelite shtoi se kjo është dëshmi e përdorimit cinik të banorëve të Gazës si mburoj njerëzore. Ushtria izraelite tha se ka zbuluar një depo të madhe armësh pranë një spitali dhe një shkolle në veri të Ripit të Gazës. Në Ripin e Gazës u gjendën qindra granata dhe predha, antitank me raketa, 10 raketa antitank, 10 pajisje shpërthyese, raketa me rrece të gjatë veprimi, 10 dron, njoftoi të mërkurën ushtria izraelite. Kjo ishte një nga depozitat më të mëdha të armëve që ishte zbuluar ndonjëherë në Ripin e Gazës. Armët ishin marrë nga ushtarët, disa ishin duke hetuar, mëtej, ndërsa të tjerë ishin asgjësuar direkt në vend.
E gjithë infrastruktura terrorit ishte e vendosur pra ndërtesave të banimit në zemër të popullatës civile. Kjo është dëshmie më të ishme për dërimit sinik të banoreve të Gazës, si mburoja njerëzore nga organizata terroriste Hamas. Kjo ishte ajo që kishim përgatitur për ju sot, të nderuar të rishikues, bashkë jemi sërish në edicionin e radhës.